Sot i Krasniqi, i tërë vendi faktikisht varen nga prodhimi energjisë prej tre bloqeve të termocentralit Kosova A. Në këtë rast, kjo termocentral, nëse nuk gabaj, është më i vjetri në Evropë dhe do të duhet të mbyllej para shumë vitesh. Në këtë rast, deri kur do të mund të llogarisim në të gjitha këto kapacitetet të cilat i kemi tani? Ju po thoni që nuk është zgjidhje riparimi, atëherë çfarë duhet të bëjmë? Sa ka kapacitet dhe çfarë duhet të bëjmë atëherë që të mos ndodhen këto situata në të cilat ndodhemi sot? Ajo që duhet bëhet, edhe besoj që është duke u bërë, është që të përpilohet një strategji afatgjate për prodhimin e energjisë elektrike. Ne, si KEK, jemi pjesëmarrës në grupin për përpilimin e strategjisë brenda Ministrisë e Ekonomisë, edhe jemi duke i dhënë edhe opinionet tona edhe inputet tona sa i përket kësaj strategjie. Në përgjithësi, strategjia e energjisë nuk duhet të jetë e bazuar vetëm një burim, duhet të ketë një miks energjetik, edhe ne jemi shumë favor të asaj që të ketë edhe, si më thëmë, burimet tjera energjetike. Vetë ne si KEK jemi në një projekt bashkë me Bankën Gjermane për Zhvillim, KfW, dhe me EU-n, për ndërtimin e diku rreth 50-100 megawatt fushave solare, dhe më thëmë me panele solare, që nënkupton që edhe ne do të bëjmë një mix më të mirë energjetik. Mirë po, kjo, si mas vlerësimeve tona, këto njësit duhet kënë investime dhe më thënëse, edhe për diku 15-20 vitë të arshme ne duhet të mbështetemi në këto. Jo vetëm në këto, por edhe në to. E qartë, po kryeministri Albin Kurti gjithashtu ka thënë se për dy dekada nuk janë bërë investime në termocentrale, ndërsa ka thënë se është vjedhur shumë në këtë ndërmarje. Çfarë është dashur, pyetja parë, të investohej, dhe a mendoni se ka të drejtë që thotë Kurti që është vjedhur, nëse po, çfarë është vjedhur në KEK? Është vështirë të thuhet kështu se çfarë është vjedhur apo jo. Në përgjithësi ato që e dim, është që nga viti 2002 ose aty nga ato vite, sipas disa përllogaritjeve është mbi 1 miliard që është investuar në energjetik edhe në radhë parë në KEK, përmes KEK-ut. Tani vetë ato shuma të investimit e nëse ato tani jemi në situatë që nuk kemi njësi cilat janë në gjendje shumë të mirë, tregojnë që faktikisht ka pasur keq përdorime të mëdha aty. Po nuk është roli im asi neve si KEK të bëjmë hetime të tilla. Ajo që është roli im edhe i neve aty, është që ti paraprim që operimet në të ardhmen të jenë shumë më efikase, mos ketë keq përdorime dhe të japë një rezultat së më të mirë. E si pas jush, qarë duhet të investohet tashetutje në KEK? Ne kemi, si me thënë, të qështja për investimet afatgjate, strategjike, ato do të jenë pjesë e strategjisë. Dhe aty, ne jemi duke i konsiderua dhe opcionet për rehabilitimin e dy njësive të Kosovës A, edhe për modernizimin e